25 km larg qytetit të Korçës pozicionohet fshati Shipsk, i krijuar gjatë periudhës së hershme bizantine. Janë vetëm 5 km rrugë prej Voskopojës që të çojnë drejt këtij fshati, por qarkullimi paralizohet nga infrastruktura e dobut rrugore, e cila lë për të dëshiruar. Një fshat me një natyrë të qetë, ajër të pastër dhe pyje thuajse të paprekura, sot duket sikur fle. Kjo sepse banorët e kanë braktisur atë. Deri para 20 vitesh, në Shipsk banonin rreth 50 familje, e sot kanë ngelur vetëm 5. Pjesa më e madhe e tyre zgjodhën emigracionin si zgjidhjen e vetme për të bërë një jetesë normale, sepse kushtet në këtë fshat lënë shumë për të dëshiruar. I ndodhur me zburimeve të shumta ujore, ky fshat vuan mungesën e ujit të pishëm. Banorët që jetojnë këtu thonë se ujin e kanë siguruar të vetëm, por për ta shqetësimet janë të shumta. Her pas here shprehen se u mungon edhe energjia elektrike. Uji e kemi investuar vetën e, kemi marrë kënde për te një 2-3 km se sa është, nuk e di, nuk, po e kemi një 10 vjet me zi e suëm. Kur fikem, ka ndonjë defekt drita, ajo elektricisti që është, na le me 3-4 ditë neve, e mos e ka shtëpi janë ata, edhe gjë nga shteti, s'kemi askës një majgjil përë. Me ca baktim, bajme. Gjetë jatër s'kemi. S'kemi gjemë të rëzit. Me qëfar jetoni këtu? Vecja. Marim në Korçë. Buk, gjellë dhe jetojmë. Vecë në vogullë kam. 190 marim. Ku më dalin mua? 10 me rruga, që këtu në më të skëpoja. Po dhe vesin Korçë, marë shështimet. Nuk dhe le, sa pështë në delë. Nuk kemi mirës. E si kur të mos mjafton të kjo, në fshatë nuk ka as mjek, as infermier. Jemi të detyruar që qovë dhe për një vizit, të zbresim në Voskopoj, thonë ata, por rastet e urgjensës vështirësohen nga rruga e amortizuar. Në dimër, dëbora në këtë fshat, arrin në trashësin 1.5 meter, çka e izolon komplet këta banor. Në në bërë kërkesë... Voskopoj, ndofta e patë, ka probleme. Ka probleme dhe ajo, se me qakau është shtruar. Tu edhe pak tu njeri u smurë dhe ka qendër sanitare nuk ka. Po vim vetëm në Skopoj. Të këta njerë këtu që jetojnë duhet të ketë një që interesoj për njëve. Nga shkolla e dikurshme e këti fshati, tashmë kanë betur vetëm rënoja dhe në përrugët e ti nuk dëgjon më zëra fëmijësh në këtë kohë. Vetëm sezoni verore gjallëron Shipskën me këthimin e emigrantëve pran familjarëve të tyre, të cilët gjatë dekadave morën rrugën e emigracionit. Në hyrje të fshati Shipsk, gjendet kisha e Shëngjergjit, e cila si pas historis daton prej shekullit të 12, një pasuri e vërtet e trashëgimis kulturore. Pesta që kremtohet pransaj si el vizitor të shumë në fshat. Një vend që ka patu kishat më të mira edhe kisha më të shumëta që ka Shipska, prandaj, është një vend që nuk ka kë të cikëtosh. Këtu i festojmë të tërë Shëngjergjin e festojmë, Shënë prodhomi, shënë koli, festojnë tërë, e janë të ndarë si mbasë njëzëve. Por, ata që nuk e braktisin as njëherë të fshatë dhe ruajnë e ndelidhjen me vendindjen e tyre, por i kthehen duke ndërtuar shtëpit, qoftë edhe për të kaluar pushimet. Edhe pse një fshat i vogël e me pak banor, i ndodhur 1400 meter mbi nivelin e detit, ata jetojnë me shpresën se një ditë ky fshat i bukur do të fitojë vëmendje.